i ekzekutuam të gjithë në mënyrën më konspirative. Ky është raportimi i Mehmet Sheu dhe Tuk Jakovës për shtabin e përgjithshëm të luftës nacional çlirimtare për vrasjen e 130 karabinierëve italian. Dokumentin ekskluziv me firmën e komandantit të brigadës së parapartizane dhe komisarit politik, Report TV e publikoi këtë të martë. Ky krim lidhet me një zinxhir krimesh të tjera të këtij lloji, sipas studiuesit Uram Butka. Masakra tjetër më e madhe natyrisht është ajo që ndodhi në malin me Gropa, edhe kjo në tetor të vitit 1923. Më njëherë mbas masakrës së Myzeqes. Brigada e parë ishte në Labinot. Atje ishte edhe shtabi i ushtrisë nacionalshqiptare në Verogja, Mehmet Sheu, e të tjerë drejtues të luftës. Ndërkohë Kadri Hoxha, që ishte komandant i batalionit të Elbasan, Qermenike, këto me radhë, thotë që janë dorëzuar në brigadë, në atë batalionin e tij 140 italian, 20 oficer dhe 120 ushtar italian. Me në krye komandantin e tyre Gamuçi quhet. Atëherë Mehmet Sheu jep urdhër komandantit të batalionit të parë, të brigadës së parë, që t'i pushkatoj këta robër lufte. Shkon ai, i zhvesh lakuriq për t'ju marrë rrobat edhe këpucët, kështu ishte e kishte marrë porosinë, dhe pastaj i pushkaton në mes të dimrit, natyrisht se kishte filluar dimri në atë kohë, dhe ju marrin dhe senet me vlerë, kjo ishte porosia në Verogjës, që senet me vlerë t'i shkonin atje, i kishte dobësi për floririn, që kishin ato me vete ore, unaze, me radhë. Pra, ishte një pushkatim krejtësisht i palishëm i robërve të lutës, një krim kundër njerëzimit, po një kosti ishte edhe një krim njerëzor, sepse i torturuan, i masakruan, i zhveshën lakuriq, ju morën dhe gjithë sendet e tyre me vlerë. Xhelal Staravecka ishte komandant i batalionit parë. Ai ju e tregon këtë masakër, thotë më tha Mehmet Sheu dhe Dushan Mugosha, që të shkosh atje, ti çarmatosësh, të ju marrësh të gjithë tesha dhe rrobat dhe gjithë shka tjetër dhe t'i pushkatosh. Unë thot vrava me dorën ti me 17 prej tyre, e quan si një trimëri që të vrasësh njerëz, pamërsi se ata ishin një ushtri armike, po të vetë dorëzuar të ushtria nacional shqimtare. Në intervistën për Report TV, Butka thekson se krimet udhëheqësit komunist, Mehmet Sheu, lidhen me zanafillin e një lufte civile të dirigjuar nga veta i dhe bashkëpunëtori i Serbisë në shtabin e luftës nacional çlirimtare Dushan Mugosha. Kohë më parë, Shqiptarja.com dhe media Report TV kanë publikuar masakrën që është bërë kundër italianëve në malin me Gropa dhe tashmë, nga një dokument i Anale Light, ka dalë një tjetër masakrë që është akoma më e tmerrshme. Çfarë mendimi keni juve për këtë çështje? Çfarë ka ndodhur në të vërtetë? Brigada e parë sulmuese me komandant Mehmet Sheun dhe zvendës komisar Dushan Mugosha, i cili ka qenë një nga emisarët jugoslavë në Shqipëri, mbas prishjes së marrëveshjes së Mukës nga komunistët dhe pas shpalljes së luftës armatosur kundër ballit kombëtar më vonë dhe legalitetit dhe forcave të tjera nacionaliste, brigada e parë si kontingjenti më kryesor i luftës nacionalshqiptare ka bërë disa masakra kundër popullatës të pafajshme, po edhe kundër robërve italian, ashtu si që përmendët juve. Këto ditë është bërë një debat shumë i madh edhe në rafshin historik, po edhe në rafshin politik, me qenë se Presidenti i Republikës i dekoroi 65 martirës të rënë në masakrën afër Lushnjës më 21 tetor 1923. Si ndodhi kjo ngjarje? Brigada e parë u nis nga Dumreja për të goditur nacionalistët e Lushnjës dhe kryesisht çetat balliste që komandoheshin nga Tefik Cfiri dhe Isa Manastirliu.
dy komandantë antifashistë, që kishin zhvilluar disa luftime kundër italianëve në zonën e Mallakasë, në zonën e Fierit, në Kruj e kështu me radhë. E thotë edhe vetë Mehmet Sheu në letrën që i ka dërguar shtabit, informacionin që i ka dërguar shtabit të përgjithshëm nacional shqiptar. U nisëm me dy batalione, me tre murtaja, për të goditur bashibozukët e Tefik Sfirë dhe Isa Manastirliut në rrethinat e Lushjes. Ata përpjekja u bë në zonën e Divjakës, aty ishin 400 nacionalistë ose ballistë. Ishte një përpjekje jo shumë e gjatë në kohë, por shumë e përgjakshme. Nga 400 ballistët u zonë robër 170 prej tyre dhe Mehmet Sheu kërkoi që ata të bashkoheshin me brigadën e parë. Ishin ballistët ishin kryesisht fshatarë dhe buq nga zona e Mizeqes dhe nuk pranuan. Atëherë ai i rreshtoi 75 prej tyre për t'i pushkatuar si ballistë. Ndërkohë ndërhyri Dushan Mogosha dhe tha që ju po pushkatoni më shumë, domethënë ortodoks se sa musliman. Dhe i nëmëruan si delet, hoqen 10 ortodoks që ishin më shumë dhe i pushkatuan 22 njerëz të pafajshëm, pa gjyq, 25 robër lufte në kundërshtim me ligjet e luftës, në kundërshtim me konventa ndërkombëtare për mbrojtjen e robërve të luftës, po edhe me zakonet shqiptare që armiku kur të vjen në shtëpi e përcjell dhe të pragu apo tek kufiri i fshatit. Vrasja 130 karabinierve italianë në robër që sipas ligjit të luftës u fale jeta, duhet të ketë ndodhur në disa prej rrethinave të Mizeqes. Uran Butka kujton se në mesin e tyre Mehmet Sheu ka pushkatuar edhe shokun e tij më të ngushtë italian. Brigada e parë me komandant Mehmet Sheun dhe zvendës komisar Dushan Mogoshën kanë kryer dhe masakra të tjera ndaj ose pushkatime të tjera ndaj robërve të luftës. Kjo ndodhi për shembull në prill, në 21 prill 1943 në Mallakast, në betejën e Selenicës kundër italianëve, të forcat nacionaliste të komanduara nga Isuf Luzaj dhe Tefik Cfiri që përmendëm këtu dhe një qetë tjetër partizane e komanduar nga Neki Ymeraj luftuan kundër italianëve dhe i shpartaluan. Në fund të betejës arriti dhe brigada e parë, Mehmet Sheu i mori robrit e luftës gjithsej 83, i çojnë në luginën e Rom, si të quhet aty, dhe i pushkatoi 83 robër lufte. Midis tyre edhe një mikun e vet, shokun e vet, që ka pasur në akademi në Itali, ku kalon të fundjavët, dhe që duke thyrë dhe zakonin e shqiptarëve që jo vetëm armikun kur e ke, po dhe mikun kur e ke në shtëpi nuk duhet ta vrasësh. Njëri, është do të thënë shtëpin ku ke ngrënë bukë, duhet ta respektosh. Dhe kjo pra është tjetër një shkelje e ligjeve të luftës, pushkatimi i robërve të luftës. Ma tregu pak më holë si këtë historinë e kolonisë. Po këtë ka treguar edhe vetë i biri i Mehmet Sheut, Bashkimi, të vjeshta e ankthit e ka treguar këtë histori më gjërësisht. Ai u largua nga forcat italiane dhe kërkoi të takohesh me Mehmet Sheun, po Mehmet Sheu e arrestoi edhe këtë për ta pushkatuar, ndonse e kishte pasur shok dhe mik në Akademinë Ushtarake në Itali dhe në fund çdo jave Mehmeti kalonte pushimet atje. Ju kujtohet emri i tij? Tani nuk e kam parasysh, po ka qenë kolonel dhe që e pushkatoi bashkë me robërit e tjerë.